Mirë, jemi këtu në studio dashumiq në këtë pjesë të tretë e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Tashmë do të jemi me një personazh shumë të dashur, shumë interesant, sepse është edhe kolege jone në të njëjtën kohë. Megjithatë, përpara se ta prezantojmë, do të themi dy fjalë për punën e saj. Sot do të kemi në studio një mikesh, ashtu si kundërtam të veçantë, autore një sër artikush politik brenda dhe jashtë vendit. Ka botuar deri më tani 11 vepra në prozë dhe poezi. Disa prej tyre janë përkthyer edhe në anglisht dhe në frëngjisht. Me librin Pik, ajo është përblyer me çmimin e parë për poezi në para e librit në Prishtinë nga shoqata e botuesve të Kosovës. Dhe tashmë pse është veçantë, sepse është një kolege shumë e dashur e cila bën le të themi si motrën e emisionit ton në Prishtinë, i cili titullohet Mirëmëngjes Kosovë. Do të kemi shumë për diskutuar në fakt, do të themi Mirëmëngjes Alketa Gashi Fazliu. Mirëmëngjes dhe mirëserdhë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Matilda, mirëmëngjes Flori. Faleminderit që më ftuat dhe kënaqësit jam këtu. Kënaqësia po aq është e jona, megjithatë përposen ne do të marrim ndonjë përshtypje tuajën të mëngjeseve tuaja në këto 16 vite apo jo? Të zgjimit e hershëm, sigurisht që ju keni ardhur në studio me trilogjin tuaj të fundit Ato gdhendin dhimbjen. Janë rrëfime autentike thatë. Çfarë përmban ky libër? Rrëfime autentike, tragjike, dramatike, të përjetuara nga nënat që humbën fëmijët e tyre, e vlatët e tyre në luftën e fundit në Kosovë dhe shumica prej tyre kanë humbur dy e më shumë fëmijë dhënë Kosovës si dëshmorë të kombit dhe me gjithë dhimbjen që i karakterizon, me gjithë atë mërzinë e madhe dhe fortkopshme që i ka ndodhur në një periudhë kohore, ato gjejnë forcën dhe japin mesazhin e jashtëzakonshëm për paqe, për krenari, për dignitet, për të vazhduar përpara me shumë krenari, me shumë forcë. Dhe në fakt, libri vjen në një moment shumë të veçantë historik si për historinë e Kosovës, ashtu si kundër edhe për historinë e Europës, ku paralel shojmë një luftë e cila po zhvillohet nga agresioni rus ndaj Ukrainës, në të njëjtën kohë zhvillohet edhe gjyqi në Hagë. Megjithatë, nga ana tjetër, libri ka shfaqur shumë interes sa i përket edhe tematikës që drejton apo jo. Ka shfaqur shumë interes dhe më bëhet qefi për këtë gjë, po gjitha po bëhem bashkë, por Kosova më shumë se kur ka nevojë tani të mbrojë historinë e saj, të dëshmojë atë gjenocid që ka ndodhur, që ndoshta kemi bërë pak në trajtimin e dëshmit që i të japim botës të vërtetën faktike të ndodhur në një periudhë kohore në vendin tonë dhe të mos lejojmë tjetërsimin e historisë siç edhe po mundohet të paraqitet ose të relativizohet ose të barazohet agresori me viktimën. Dhe në këtë kontekst vjen edhe trilogjia që bashkë me librin është dhe filmi dokumentar që përmes atyre të thënave në gjuhën idiomatike, të thëna në gjuhën dialektore, të folmëson të përditshme të rajoneve të ndryshme të Kosovës, vinë edhe pamjet vizive që ne mund t'i shohim ato nëna të rrudhurat, të plakura fort, me dhimbjet madhe, por që janë gjallë, janë muze të gjalla që flasin realisht dhe jam shumë e lumtur që kam arritur t'i marr ka plaka nëna të moshave të shtyra, 95 vjeç, 98 vjeç, që me gjithë dhimbjen ato arritën të rrëfeshin për mua dhe stafin dhe kemi nxjerr trilogjin bashkë me dokumentarin dhe ekspozitën gjithashtu. Dhe pa diskutim që duhet të jetë një punë voluminoze, një punë e cila jo vetëm për nga koha që kërkon, por edhe emocionalisht të ngërkon shumë apo jo. Sidomos kur përballesh dhe mundohesh të rikthesh në vëmendje një pikë shumë të trisht, një dhimbje shumë të madhe, jo vetëm për ato nëna që kanë rrëfyer për librin tuaj, por për mbar kombin shqiptar të Kosovës. Si ka qenë ky moment? E vërtet, e vërtet. Ndoshta personalisht meqense Flori vetëm e bëri një parahyrje të krimtarisë time letrare, kryesisht në prozë, në poezi, në estetik, në gjëra të bukura, më ka ngarkuar jashtë mase emocionalisht. Dhe thash, nëse në këtë moment të jetës kam patur nevojë vërtet të bëj diçka të tillë, estetike, të bukur, me prozë, me poezi, unë shkoja i bëj vetës gjithë të ngarkesë emocionale, por po kanë qenë momente dhe emocione të njëmenta, të vërteta, të forta, të papërsëritshme, sepse më është dashur paraprakisht të bisedoj me to, të lë terminin e muhabetit amnor, le ta themi ashtu, sepse u dash që t'i ktheja shumë pas vite në kohë dhe disa edhe hezitojnë të flasin, disa edhe i mbajnë ato të ndrydhura, ato ndjenja, ato emocione, ato vrag, ato plag, i mbajnë të ndrydhura, por arrita t'u amarë dhe më bëhet qefi ka nëna që
janë të metastazuara në gjithë trupin, janë me sëmundje, janë me arres, janë gjëra që janë shumë të ndjeshme realisht për njerëz vërtetës, por janë tepër thellësisht krenarë dhe lumtur që arrita t'u nxjerrë atë mesazhin e madh që realisht e karakterizon një grua shqiptare, që realisht e karakterizon një nën shqiptare, që realisht është nëna shqiptare e fortë në vetvete që përballon dhimbje nga të tilla, të mëdha. Në fakt ne Alketa jemi të bindur për historitë që përmban ky libër, për vërtetësinë e këtyre tregimeve, këtyre rrëfimeve. Jemi të bindur dhe me atë çka kemi parë dhe dëgjuar dhe përjetuar për sa i përket luftës së Kosovës. Dhe nga krau tjetër kemi një shtet i cili provokohet nga një flamur që bëhet në stadium dhe jam do ishte e çuditshme të mos u provokonte në fakt nga këtë histori. Si ka qenë reagimi mediave serbe në raport me librin tuaj ka pasur? Më thanë miqët që realisht ka pasur, sepse unë që prej parëmbrëm jam këtu dhe po takoj shumë njerëz që kam të afërm këtu, ka pasur reagime edhe nga mediat. Realisht, kjo është historia, kjo është e vërteta që ka ndodhur, dhe ne duhet të dëshmojmë, duhet të mbledhim sa më shumë dëshmi fakte të gjalla, sepse i kemi, fatbarësisht i kemi shumë për tyre, jo më, por disa për tyre që i kemi, duhet i grumbullojmë dhe t'i tregojmë botës që po, në Kosovë ka ndodhur gjenocid, në Kosovë ka ndodhur vrasje, në Kosovë ka ndodhur për çfarë arsye ka ndodhur ato vrasje, vetëm pse njerëzit mbrojtën shtëpitë e tyre, njerëzit mbrojtën pragun e tyre, njerëzit mbrojtën lirinë e tyre, njerëzit mbrojtën vendin e tyre dhe nuk pranuan më të jetonin në robëri, krahasuar me masakrat, krahasuar me përdhunimet, krahasuar me vrasjet, krahasuar me gjithçka që Serbia ka bërë dhe regjimi i Slobodan Miloševićit ka bërë në Kosovë. Këto e drejta është në anën tonë, historia është në anën tonë dhe ne duhet të mbledhim se cili duhet të bëjë një gur çdo ditë, ndërtoj diçka në atë kalanë e madhe të rrëfimit të drejtë të historisë dhe mos lejimit të shtrëmbrimit të saj, siç edhe po pretendohet përmes tyre proceseve të montuara politike e gjithandej po. Me të drejtë Alketa citove se referuar vërtet ndodhive, ngjarjeve, Serbia ka ushtruar një genocid të jashtëzakonshëm, masakra nga më barbaret kundër qytetarëve të Kosovës. Kosovës. Si lidhoj sigurisht që edhe ne përmes pasqyrimeve në data historike, por edhe për treguar një mbështetje të ish krerëve të UÇK-s sot që ndodhen përpara bankës së akuzës në Hag, kujtojmë masakra të tmeshme siç është masakra e Reçaku që bëri kthimin e historisë etj. Masakra të tjera. Por këto 15 rrëfime në këtë trilogji rishtare tuajën, kujt i referohen? Do më thënë zonave të ndryshme apo janë thjesht për zgjedhje rastësore juaja? Janë për zgjedhje rastësore, por gjithë përfshirëse. Sepse në kontestin e përvjetorit të 15 të shtetësisë së Kosovës, unë desha që ta lidhe me një numër simbolik, 15. Ne kemi mbi 2200 nëna të heronjve, të dëshmorve, të njerëzve që kanë dhënë më të shtrenjtën e tyre, jetën e tyre për lirinë e Kosovës dhe natyrisht ka qenë shumë delikate dhe për zgjedhja dhe këto. Por, i morëm 15 prej tyre në biseda me komandante e zonave, me njerëz që njihnin terrenin, me dhe i vendosëm në libër. Por nuk përjashtohet mundësia dhe pse e kam absolutisht në plan ta vazhdoj, ta bëj dhe me cikle, të marrë edhe disa të tjera që janë më të vjetra dhe që mund t'ua marrim rrëfimet e tyre dhe ti gjithashtu ti vendosim në një libër, në një libër tjetër. Po gjithsesi është të gjitha zonat operative të përfshira po. Janë edhe tek ato gjendin. Alketa ka një arsye të veçantë pse në hyrje të këtij libri, sigurisht ja dedikon këtë libër u akushtoi prindërve të mi nënës Bedri dhe babait Qerin për gjithçka bën për mua, ka një arsye të veçantë. Ka një arsye të veçantë, gjithmonë prindrit janë të shenjtë për ne. Sepse nuk është libri i parë, prandaj po. Jo, absolutisht, por me që kishte rëndësinë e veçantë, me që fliste për nënat, me që fliste për prindrit, për dhimbjen që ato kanë, ishte pashmangshme që unë mos u akushtoja prindërve të mi që gjithashtu kanë dhënë shumë për Kosovën, kanë qenë veprimtar që të dy, edhe rrjedhin nga familjet që kanë dhënë gjithashtu për Kosovën dhe gjithashtu ishte shenjë mirënjohje për kontributin e tyre. Absolutisht shenjë mirënjohje, ishte tepër e natyrshme që unë t'u akushtoja. Megjithatë Alketa, sa do ne duhet ta tregojmë historinë, të vërtetuar nëpërmjet këtij libri që pa diskutim duhet të jetë artefakt dhe duhet të mbetet në memorie kushdo që do ta ketë këtë libër pa diskutim, po ajo çfarë mbetet më shumë është memoria e gdhendur në shpirt atyre të cilët e kanë përjetuar këtë luftë dhe këtë genocid. Po jemi edhe në një pikë shumë kritike të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë për shkak edhe
të kalvarit, të themit, të përplaseve që kaluam edhe për gjatë vitit që lam pas, sa i përket targave, sa i përket asociacione, dhe në këtë piku jemi, sigurisht që ende ka tension. Mosvall do të shihet si një arsye për të penguar ose për të interferuar në këtë marrëdhënie që duhet të neutralizojnë të dyja palët, këtë libër? Nuk e di në... Pra po flasim nga kritika, si e kanë vërsuar. E kuptoj, librin e kanë marrë dhe e kanë lexuar dhe kanë shkruar për librin njerëz që unë vlerësoj. Janë historian, janë gazetar të njohur, janë gjutar që janë marrë me të folmen e nënave. E di që ka pas një gjithë përfshirje edhe aty. Prandaj, aty ka fakte, aty ka ngjarje të përjetuara, aty ka drithërime, aty ka emocion, aty ka plag shpirti, aty ka lot nënash, aty ka forcë, dhe në cilin do kontest që të mirët, kjo është një e vërtet. Dhe sido që të trajtohet gjithsesi është prapse prap një e vërtet. Në marrëdhënjet tona me shtetin fqin, kemi shumë punë për bërë akoma, ngjarjet politike dhe në këtë politiko e fragile, natyrisht është e tepër të mendohet që një libër mund të ndikoj kaq shumë realisht, por kreç ka kam dashur të bëj është që të ajo e thëna me të drejtë artefakt kundër haresës është që të mos harojmë atë që ka ndodhur, sepse ne shkarazi i kalojmë disa procese dhe edhe jeta e tillë është, duhet të vazhdojmë va tjetër, por të mos harojmë atë që ka ndodhur, të mos harojmë që në Kosovë ka ndodhur gjenocid dhe secili nga ne të tregoj botës përmes librit, përmes një diçkaje tjetër, përmes një dokumentari, përmes fakteve që vërtet në Kosovë ka ndodhur gjenocid dhe njerëzit kanë shkuar në atë botë vetëm e vetëm se mbrojtën shpinën e tyre, vetëm se mbrojtën pragun e tyre dhe ne, mos përsëritem, mbrojtën lirinë e vet, identitetin dhe krenarinë e vet. Shpresojmë shumë që ky libër të lexohet dhe në të njëjtën kohë të lexohet edhe ana e drejtë e historisë. Përpara se ta mbyllim bashkë, do të fokusohemi pak edhe tek puna jote e përditshme. Po thoje pak më parë që ke 16 vjet që bën mirë më ngjesh Kosovë. Ne jemi në vitin ton të parë, do të thotë që pas ka shpresa. Ne këtu në humor me njëri tjetrin shpesh themi që me për 10 vite të arshme do t'jemi këtu, por më sa duket durimi nuk do t'a kemi. Apo bëhet pjesë e rutinës? Dhe unë jam shumë e bindur që do t'jeni për shumë vite këtu, se mëngjesi mëngjesi është një gjë shumë e bukur. Kur zgjohet herët ka dy e më shumë fate, kjo që mos haroni. Unë jam me shumë qef e kam nisë programin e mëngjesit, edhe nuk e kam ditë që do t'jetë viti 16 që do t'a festoj në mirë mëngjesi Kosovë, krahas, lajmeve, pastaj edhe programit librit që bëj, por kjo gjë po si janë mëngjeset në Kosovë? Më zgjon kthjellët dhe më jep energji shumë. Jemi shumë kurioz në të kuptojmë se si ju i servirni mëngjeset për qytetarët e Kosovës dhe për të kuptuar se çfarë ne bëjmë këtu në Shqipëri. E njëjta gjë. E njëjta gjë është. Po i referohemi aktualitetit, një koncept absolutisht, po ka një staf të mrekullueshëm që punon atje, vajza dhe djem të mrekullueshëm, kolegë të mi që bëjnë punë të palodhshme çdo ditë. Por ne e nisim një orë pak më vonë, se në Kosovë zhuemi pak më vonë. Ju e nisim në 6, ne e nisim në 7 programi, kështu që kemi një benefit. Kështu që nëse unë 16, ju pa tjetër se do të keni 8 vjetë. Sa bukur do të ishte në fakt si kur të prezentonim të tre, pra ju të dyja, dy supervajza, edhe ti të ndodhe si veshkam në mes të dhja. I bje që praktikisht do punoja fare. Tani, në fund të faqes, Alketa është anonqimi i radhës, do të ishte shumë kënaqësi për ne, është një speciale, do të ishte shumë kënaqësi për ne në qoftë se do të anonqoje. Vetëm se të kujtojmë që në orën 11 sot e ka Akademia e Shkencave, do të mbahet edhe për urimi i trilogjisë, apo jo? Pa tjetër. Janë të ftuar të gjithë ata që kanë dëshirë. Kushtë që është interesuar, tiri është e hapër. Në orë 11 Akademia e Shkencave.